Pasi publikoi lidhjen Loredana shtatzënë me Karim Adeyemin, ju lutemi bëni subscribe, Essato. Loredana vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes e shumë e përfolur që kur konfirmoi lidhjen e saj të re me Karim Adeyemin. Artistja shqiptare dhe futbolisti i njohur shprehin vazhdimisht dashurinë për njëri tjetrin në rrjetet sociale duke bërë dedikime romantike. Fotoja e fundit mori vëmendje më të madhe për një tjetër fakt barku i Loredanës. Fansat vunë re barkun e rrumbullakosur të saj duke hedhur menjëherë aludimet për një shtatzëni. Kujtojmë që Lori është nënë një vajze me emrin Hana, fryt i dashurisë së saj dhe mos zi. Nuk dihet nëse pamja vjen për shkak të pozitës si ishte ulur reperja dhe kjo ndodh të gjitha vajzave, apo vërtet mund të ketë diçka.